فلم دليل مدن أدرينت إتاقوين متم الله عز وجل صلوات وسلامة يدرغوين محمد صلى الله عليه وسلم وأشاء من شين عزوت جل وعلا شوكبتا مي فامين نتين بشوك تتين سنشان بسنك ذن بجيث أذا شاء فاسون دير ديتنا جكيمت أشهد بيا دوت مرا هيد بتا زلنا كيمي تتلوار كثهو فرسة تبهت فون شون برنيرزة ndoshta dëshirojnë të kthehen dhe ta përmirësojnë të kaluarën e tyre. Mirë po një dëshirë e tillë, leje që nuk plotësohet, por u ashton atyre edhe më shumë vuajtjen edhe mjerimin. Ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, "Wa li kulli ummatin ajal, fa idha jaa ajaluha la yastakhirun sa'atan wa la yastaqdimun." Çdo umet e ka afatin e vet, e gjendjen e vet, kur ka me vdek, e ka përcaktuar nga Allahu Azza wa Jall. Dhe kur vjen afati i daljes nga kjo botë, nuk ka mundësi kurkush as me përshpejtu e as me vënu afatin e tillë. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, "Amaru ummati bayna 60 wa bayna 70." Jeta umetit e mosh mes 60-ve edhe 70 djetëve. Normalisht dikush vdes maharet, e dikujt i shtyhet e gjeli dhe agonia vdekjes. Mirë po 80% e kjo umeti vdesin mes 60-ve dhe 70-ve. Andaj jetë shkurt, e cila ka një fillim edhe ka mbarimin e saj. Jep se dhe ka para se ma në momenti me dojnë nga kjo botë dhe me thonë, o Allah këthem rapat, jep se dhe ka. Mirë pas ka këthim rafa. Bërë buri mirë. Jeto me burnit mirë. Se ka marë koha dhe momenti kime kërku pre Allah me të ashtu e gjelin. Me arsuetini se komo po buri mirë. Ama nuk ka këthim rafa. Adaj, këtheu pa para se të bëhet vonë. Ka thënë Allah wa zogje në suru munafikun. Wa antiku mi ma rëzëknaku min qabli e jati a hëteku mullu. Fe e kule rabbi lewla e khartani. إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون ذا يبدو من زوت الأيون يرز فرس ميار أغنية فيكس ندبويت بريوه إذا أي تبيه بشمال نتوية والله ما شدوية فاتنة فيكس الله سيطوي إذا بك Më mundësot të frimoj edhe pak në këtë një ja. Dhe kure pita Allah Azza wa Jall dhe me leku i vdekjes, pse për të shiron me të ashtuja fatën e vdekjes, pse për ki qef halal me jetu, fe e saddeka u e kumi në salihin, se s'kum dhonë se dhe pak kur, po du gjepi jemi në shplas pak, dora jemi me i nëzirë disa dinar, disa euro, dirhem, dhe mi avon të vafrit, se kum jetu 7 djetë, Su më karon men me pagu një kafe, su më karon men një sadaka me dhonë, ju më konë ko praci madhë, andaj një për ku o pak, bine një sadaka të bojë. Tjetër shakime bu, u e ku mina sali hin, u Allah, shtuj ma jetër, se si më konë kur i mirë, ju më konë kur thajin, ju më konë tratar, ju më shqit për pak, i konë bo filanit zullumë, Je për pak të puna pak për mirë, hafat edhe pak, që në është përgjigja, o ne ju akhirë Allahu, nefsen, i dhe gjëhe e gjëluhe, o Allahu khabirun, bina të amelun. Thot, kalzoj ati njëri, që Allahu kur kuj, nuk jashtu i në fatën e vdekjes, kur vjen agonia, që ty ka mendur, dhe Allahu është bukur mirë, i minjor dhe i firmuar, se shfar keni vefruar. Gjithashtu Allahu thot në surën, e në minun përshkrun mjerimin e atyre që su karar men dhe fal namaz e atyre që su karar men me dhonë së dhe ka e atyre që su karar men me gjuru Ramazan kanë jetu 7 vjetë që ka vasesh dhe Zotit kërkojnë nuk dhim vrat o shka dhojnë rapir gjiha un o i lumi Allah thujme me laqës maloja dhe pak shpirtin zebe la alli amelu salihan fima të rek që të thire për mas Ta bëjë bile një kumbe të mirë se Hishme së mëra mërë me përru mirëve Ku? Hishme së mëra mirëve
kur haj s'ka po njerëzit i mu, asë nga di jem, o Allah këtë mrapa dhe pak, të bëj pun të mira, kur gjusë ku po njerë për mu, qëka thotë Allah vazo qëllë? Kelle, s'ka këtë mrapa, e pse? Inneha kelimetun huwa qailuha, arsyeja dy, pse Allahu nuk jep këtë njeri me jetu hala, e para ke, se ka caktu zotë sot me dek, sot ki me dek. Arsyeja dy, çka thot zotë? Se ki njeri e ka këtë punë veshë një algoje, pitutu se ka, e ka po që s'ka ku me shku, thot Allahu, me këtyre dhe njëherë mrapa, ka më konë qaj i keqin, qaj i pisi, qaj i sëmagjia, që ki ka me kura petë, edhe nëse jafi, po ma mirë pja thej shafën, ta shpja ma shpirtin, se me lonë halaj, po zullum halaj njëzër. Ta shpja ku ta visi njëzër për një arabi. Andaj, këthehu, para se me ubo vonë, këthehu të bërë punë të mira, fojnë fjarë të mira, para se me arë dakika pa shakrumin Allah, ki me kukat, ki me bërtit, ki me kërku, ama kërkesa ka me qenë me përgjini negative, edhe me leku ka me të marë, me vrull të marë, shpirtin, edhe ka me të nëzirë, sukur se që shdel një therë e malën nga gabëgjeri i njeri ju të vojnë e ujtë. Një therë e vogël me të ngullë në kohë, dhe shma heke një kushë, a di sa zhutë më në bënë, a di sa bërtit më në bënë, a di sa ata ka më në bënë, pa paramenoni me hi një therë e malën në gojë, edhe me të nëzirë për fytja Allahin e ujtë. Andaj vini bishmonë, këtë bani falje dhe Allah vazhëllë për vetën e juaj, për familjen e vladët, edhe muslimanët në përgjësi, nga se kur kush nuk është i pagabushëm, të gjithë kemi të mjetë e gabime, po a majnë një prej nema është ajë cili i bje pishmonë, edhe thotë, o Allah më falë, para se më bubonë, o Allah përmisoj gjuhë tona, përmisoj shikime tona, përmisoj vepra tona, përmisoj fjale dhe dëgjime tona, ja Rabbel Alamin, na mësot jemi për atyre që flasmi gjithmonë mirë, na mësot jemi për atyre që veproj mirë, edhe nëse nuk boj mirë, s'faku nuk e kundërshtojnë të mirën edhe nuk folni kesh për të. Amin, amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa sunnah wa nafa'ni wa iyyakum fima qultu wa bima sami'tum astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.